Before Dr. Tsana leaves, let me just say something that when I was here in Kosova the last time, Dr. Tsana was nice enough to bring me to his house. He sent somebody at the Grand Hotel to pick me up very quietly, and I went to his house for 3 hours so he could explain to me the problems. Kur isha erë në fundit në Kosovë, Zotri Tsana më mori në shtëpinë e tij për të koncentroa 3 orë dhe më shpjegoi problemet e vetë. And that was on my second trip, but on my first trip, Zinon Qelaj had me at his house. Vërtet kjo ishte vizita e dytë, kurse në vizitën e parë Zotri Qela më mori në shtëpinë e tij. Ishte më trip. So that He was more present. well, I'll let you decide. But what I think that says is that this trip was no accident. Joe, don't forget, both of them almost went to jail. Yeah. That's right. And by the way, Mr. Soroy was brave enough to meet me twice, with Kelson Malici a couple of times too. So, but that's not to say that all of you are not brave for living the way you do. And when I came the last time, I tried to give my newsletter to some people along with my business card, and they said, Tom, they could not accept it because they may be arrested under Article 133 for taking hostile propaganda for talking about human rights. Deshta t'u jap disa kopje të bulletinit ton të lidhjes shqiptar-amerikane që votohet në Washington, disa mirë po njerëzit kishin frikë të merrnin sepse mund të akuzoheshin për propaganda armiqësore. Now, still the same law. Well, I'm going to leave some here, and I hope you don't get arrested for taking it. Because this is the third issue of the Albanian American Civic League, Shqiponia Shqiptare, all right? Are actually cut off from the things that we do in America and all my speeches in Europe, in Brussels, Geneva, Belgrade, which is what I cover here. And I'm going to leave this because I hope you can take it home with you. If you can't, just throw them out. Thank you very much. Congressman Nderuari Dr. Joseph DioGuardi. Në vendet civilizuara, shteti gjithmonë përpiqet që ekonominë ta përparojë. In civilized countries, the government is always interested to make economic progress. Në ekonominë kosovare ndodhe kundërta. In the Yugoslav economic, the opposite is true. Në ekonominë kosovare. Kosovës sepse shteti përpiqet që me të gjitha forcat ta renojë ekonominë. Because the state is trying by all means to destroy this economy. Kjo është një absurd civilizues. This is an absurd of civilization. Sikur mos të njohim qëllimet e një veprimi të këtij, do të çuditeshim që të gjithë. If we didn't know the intentions of this policy, this would be quite strange. Qëllimi është I qartë. The intention is quite clear. Të renohet ekonomia, Destroy the economy, ku janë të zënë me punë ata pak shqiptarë. where those few Albanians are employed, Dhe me rënimin e ekonomisë, and by this destruction, punëtorët shqiptarë të zëvendësohen me elementin me serbo-malazez. be substituted with Serbian Montenegrin elements.
Veprimet që ndodhin tani The actions which are taken now janë në kundërshtim me konventat ndërkombëtare numër 87 are in contradiction to the international të miratuara, të ratifikuara dhe të publikuara në gazetat zyrtare jugoslave që më 1958. and published in the Yugoslav documents even in 1958. Liritë sindikale të garantuara në këtë konvent Trade union freedoms according to this document janë vetëm sa përsye faqe botës. are only formal. Me konventat kundër diskriminimit kombëtar, racor, fetar e të tjera, By the agreements against various kinds of discrimination në mënyrë të hapur in an open way, shkelen këto dispozita these dispositions and laws are violated, dhe me kërkesa me shkrim and by written demands kërkohen që të punëtorët nacionalitetit serbo-malazez të hynë në punë pa kurfar kriteri ekonomik. it is required that Serbian and Montenegrin persons be employed without any due procedure whatsoever. Që të nesërmen That in the next day, in order that in the të next day, shpallët teprica teknologjike e punës declare e punëtorëve. E kjo tepricë teknologjike është nga rradha e so that the number of kombit the shqiptar. Albanian workers will be laid down for the reason that there is too many. Ky diskriminim This discrimination është në kundërshtim is in contradiction me kualifikimet, to the qualifications, aftësitë abilities, dhe punën and të the work punonjësve shqiptar done by the Albanian workers, që në një periudhë të gjatë punojnë ato ndërmarrje. which have been working for a long period in these enterprises. Grevë thyerja, shtrajkbreher, grevë thyerja që është denuar që më kohë me konventat ndërkombëtare, Breaking the strike, which is banished by international agreements, zbatohet këtu, is implemented here. në shembullin e fabrikës të pompave me pistone veçantë. In the example of the pump factory in Decan, Në vend të punëtorëve shqiptarë, where instead of the zëvendësohen me punëtorë të pa kualifikuar për ato punë nga vise të tjera. the Albanian workers are substituted with other unqualified workers from other Kjo parts është- of Yugoslavia. Kjo është shembull eklatant I një grevëthyerje. This is the most extreme case of strike break. Njerëz të paaftë, siç është rasti I fabrikave të tubave në Perizaj, Unable people, this is the case with dy udhëheqës të pensionuar two retired persons nuk përfillin kurfar ligji as vendimi gjyqësor, do not respect any judicial decision or anything legal, me qelsin e tyre të fabrikës and they have their key to the factory dhe mendimin e policisë and the help of the police. nuk lejojnë që të hynë brenda punëtorët që me kohë kanë punuar aty. And they do not allow the people who used to work there enter the factory. Mendoj se një shembull të këtij rrallë mund të gjeni ose s'mund të gjeni jo në Europë, por as në botë.
I think it is very difficult to find a similar case in Europe and perhaps in the world. Arbitrarizmat në punë The arbitrage in the world do të thonë privatizimi means privatization I çdo veprimi pa kriter kurfare ekonomik, of every action with no criteria whatsoever. gjë që dikon në rënimin edhe ashtu të ekonomisë së dobët të Kosovës. Which contributes to the destruction of Kosova's economy, which is also very, very good. Qëllimi është I qartë. The intention is very clear. Edhe atë ekonomi të dobët, Even that poor economy exists. birokracia parazitore dëshron ta shkatërrojë. The parasite bureaucracy wants to destroy. Kemi shumë prova për këtë, por në një rast tjetër do t'i sqarojmë që të gjitha. We have so many other proofs about this, but I hope we will have the chance to present them in some clarification. Ibrahim, this He was Mr. Lantos. This is Lantos. Here's a man who came to welcome you and was very welcomed by the police. Has a big hunch in his head. And there are several other cases like this. Just came to say hello here. Kur gjë hiç, veç me prezentu këtë, cilën e kanë rre, dhe është me thonë ka dhe disa raste tjera. I want to say something, if I may, this connection. Dua të them diçka nëse mund në rast të këtij, me këtë. First, let me say we are deeply grateful to all of you for meeting with us. Me lejoni të shpreh falënderimin tim të thellë që takoni me ne. We all sense that this is a historic meeting. Ne gjithë dim se ky është takim historik. And everything that you are telling us, Dhe se çdo gjë që po we listen to with great care, e dëgjojmë me vëmendje të madhe. and we will convey everything to our colleagues in the Congress. Dhe çdo gjë që dëgjuam këtu do t'ua prezantojmë kolegëve tanë në Kongres. There are really two things which perhaps are most useful for me to tell you. Ka dy gjëra të cilat janë më së të rëndësishme që t'ju them. This is not a ceremonial visit. Kjo nuk është vizitë ceremoniale. We don't come here to take a few pictures and then go away and forget about it. Ne nuk vim këtu që të fotografohemi, të bisedojmë pak dhe të themi për nga kriminal. With the leadership of Congressman DioGuardi, Në udhëheqjen e ish kongresmenit DioGuardi, those of us who are committed to human rights ata prej nesh cilët jemi të angazhuar për çështjet drejtat në ju, and the equality of all groups within Yugoslavia dhe për cilësinë e gjitha grupeve të Jugosllavit, will not rest until the people of Kosovo get exactly the same treatment that every other group gets in Yugoslavia. nuk do të pushojmë fare derisa populli I Kosovës do të ketë pikërisht të drejtat të njëjta me grupet e tjera në Jugosllavi. I want to say something to the gentleman who was beaten up by the police. Dua t'i them diçka edhe zotriut I cili është vrarë nga policia. Please tell him first that we feel his pain. Ju lutem I thoni se edhe ne e ndijmë dhimbjen e tij.
But tell him also Por I tregoni po ashtu that however painful that beating must have been, se pa marrë parasysh se sa e vështirë duhet të ketë qenë kjo rrahje, it had a purpose. kjo ka pas një qëllim. We have now seen a demonstration Tash by pam- Serbian police Tash pam një demonstrim të policisë sërbe, that a beautiful, peaceful greeting që një përshëndetje e bukur dhe paqësore to an American congressional delegation ndaj një delegacioni kongresional amerikan was accompanied by a beating u përcov në rrahje and an arrest of two fine people. dhe arrestimet të dy djemve të mirë. I told my friends at the hotel U thash miqve të mi në hotel that I was ready to go to the chief of police se isha I gatshëm të shkoja and demand the release of these two gentlemen dhe të kërkoja lirimin e after this meeting, pas këtij takimi, but I see that will not be necessary. por po shoh se kjo nuk do të jetë e domosdoshme. What will be necessary Ajo që është e domosdoshme is for the Serbian authorities to understand është që autoritetet sërbe të kuptojnë that the American Congress will not tolerate se Kongresi Amerikan nuk do të tolerojë the terrorizing and the brutalizing of the Albanian people in Kosovo. We will not rest until we will be able to come back, and all of us sitting around this table, Dr. Rugova, there will not be a single story Ne nuk do të kuptojmë dhe do të takohemi vazhdimisht kështu përderisa a single story of unequal treatment, vetëm një rrëfim I ngjajshëm për trajtim jo të barabartë, the firing of Albanian workers, largimin nga puna të punëtorëve shqiptar, discriminatory treatment trajtimin diskriminues to Albanian students studentëve shqiptar, or women or men in any position, qoftë grave apo burra në çfarëdo pozite, and we will not rest dhe ne nuk do të pushohemi until you will have free elections, derisa mos keni the right to select your own leaders të drejtën për të zgjedhur democratically. udhëheqësit tuaj në mënyrë demokratike. And let me just say, Dhe me lejoni të shtoj, please share my optimism. ju lutem ndani optimizmin tim me mua. When I was in Czechoslovakia over the years, Kur isha në Çekoslovaki para disa vjetësh, when I was in the Soviet Union over the years, kur isha në Bashkimin Sovjetik para and disa in vjetësh, Romania, dhe në Rumani, and in Bulgaria, Bullgari, all the good people were in jail, të gjithë njerëzit e mirë ishin në fort, and all the dictators dhe të gjithë diktatorët were in power. ishin në pushtet. Things have changed, Gjërat kanë ndryshuar, and things will change in the dhe Kosovo. gjërat do të ndryshojnë në Kosovë. Zoti kryetar, I kemi një dhuratë për mysafirët. Tash kemë enjoy the presence for you. The present for us is to share this evening with you. That's our Dhurata blessing. më e mirë është të jemi këtu me ju.
DioGuardi. Okay. Thank you very much. Shum Falamandere. Motre vlazim shita vidi se juđenje. I have to thank my very good friends, Mr. and Mrs. Lantos, Congressman and Mrs. Lantos, and their very able Chief of Staff, Dr. King, for being here. It's not easy to come to Kosova, and it's not easy to travel from Washington in this day of great excitement in Washington on so many issues. But that's the importance with which Congressman Lantos faces this issue in Kosova. Dëshiroj të falenderoj Kongresmenin Lantos të bashkëshortën e tij, si dhe shefin e kabinetit të tij, sepse nuk ka qenë aq lehtë që të vihet në Kosovë. We have a new partnership now. Kemi një miqësi të re me të. When I was in Congress, I didn't have to go too far to convince Congressman Lantos about the case, about the situation in Kosova. He is a student of history. Kur isha në Kongres, nuk e kisha vështirë ta binja zoti Lantosin për çështjet e Kosovës, sepse ai është nxënës I historisë. We were partners then as congressmen. We are now a partnership where he fights in the Congress and I use other civic action to make our case so that we have even a stronger partnership now that he's inside and I'm outside. Ne ende jemi partner dhe kemi një çështje të përbashkët për cilën jemi të angazhuar, ai në Kongresin Amerikan në krye të fundacionit, kurse unë jashtë në krye të lidhjes shqiptaro-amerikane. Because now I have much more time to concentrate just on Kosova. Dhe unë kam shumë më shumë kohë që tash të koncentrohem vetëm në Kosovë. Prandaj edhe puna është më frytshme. And while Congressman Lantos works with me and other congressmen and senators to pass the legislation in Congress, we need to raise public awareness, congressional awareness about what is going on here so that we get freedom in Kosova. Dhe ne nëse duam që të aprovojmë rezolutat të ndryshme që duam për Kosovën, duhet ta vetëdijsojmë opinionin për atë se çfarë është duke ndodhur në Kosovë në të vërtetë. With the strength he has given me and the Albanians in America and around the world, I am able now to increase my civic action for Kosova so that we will now have dinners once a month, like the one we had in New York, to salute Kosova. Me forcën dhe ndihmën që më ka dhënë ai dhe shqiptarët e Amerikës, tash jemi në gjendje që për çdo muaj të organizojmë një darkë të ngjashme me atë që organizuam para do kohësh për mysafirët tonë nga Kosova. And on our first dinner, we had almost 3,000 people in New York. Dhe në darkën e parë kishim mbi 3,000 njerëz në New York. June the 3rd, I go to Chicago, 2,000 people will be there. On July 15th, I go to Melbourne, Australia, 30,000 Albanians want to see me talk about Kosova in Melbourne, Australia and New Zealand. Me 15 qershor do shkoj në Australi dhe në Zeland 3. Në Australi do të presin mbi 50,000 shqiptar. In August, I go and have dinners in Los Angeles, California, Dallas, Texas, and Clearwater, Florida, where many Albanians live, to have salutes for Kosova. Në gusht do të organizojmë darka në where was that? San Francisco, California, në Kaliforni, San Francisco, Los Angeles, Los Angeles, Dallas, Texas, Dallas, Texas, and Clearwater, Florida. These are states in the United States where we have Albanians all over, so that we will continue to get support for Kosova all over America and around the world. Kështu që do të kërkojmë përkrahje për çështjen e Kosovës jo vetëm nga Amerika, por edhe nga tërë botë. Next week, Javën ardhshme, Dr. Eva Bradley will come to Kosova. Dr. Ivo
Brantley because Congressman Lantos found her first when she was working with Lech Walesa in Poland to free the Polish people. Ne e gjetëm atë, në vërtet Kongresmeni Lantos e gjeti në Poloni duke i ndihmuar Lech Walesës për sfiruar popullin polak. God, Zoti, has sent us two beautiful people, Congressman Lantos and Dr. Brantley. Dr. Brantley's story is amazing. She is of Polish heritage. She's educated in England, went to Oxford. She has a law degree from Harvard, her master's in law from Harvard, and her doctorate in law from Harvard. She loves Kosova, and she will now dedicate herself to helping Kosova like she helped Poland. And the purpose of her visit here, much encouraged by Congressman Lantos and the Congressional Human Rights Foundation, is to work with Lulieta Pula and Gosmond and Zakaria Tsana and Dr. Idrizi, everybody, to prepare a paper that a paper that is documented legally with facts that she and I will present in Copenhagen, Denmark, to the Helsinki Commission in the middle of June on behalf of Kosova. Ne do ta prezantojmë në mbledhjen e kepshit në Kopenhag, që mbahet ka mesi I qershorit, ku do të flasim për çështjen e Kosovës. Because in the middle of June there's going to be an historic conference of the Helsinki Commission where they're going to try to redefine ethnic minority rights, which is extremely important for Kosovo. Në atë konferencë do të shqyrtohet një çështje shumë e rëndësishme që ka të bëjë me drejtën e njerëzit, drejtat etnike, që është çështje shumë e rëndësishme edhe për Kosovë. Now, the money that we raise at these dinners parat që marrim nga këto darka is going to prepare at this time an international information network for Kosovo. Do të krijoj një rrjet informativ ndërkombëtar për Kosovë. We are building an office in Rye, New York, which will have the most advanced computers, most advanced fax machines, most advanced anything you can think of, so that we will now connect all of the Albanian leadership around the world immediately with information so that we can raise the awareness levels of all the legislatures around the world to do what we're doing in the Congress of the United States. Jemi duke ndërtuar në New York një zyrë e cila do të jetë shumë moderne, do të ketë kompjuterat më modern, përmes të cilëve ne do të zgjojmë vedijen në mesin e shqiptarëve në Amerikë dhe të mbledhim informata dhe rreth tyre të informojmë çdo organizatë të rëndësishme ndërkombëtare të gjitha niveleve kudo në botë. Let me just end by presenting this to Adem Damaci, because this was our journal from the dinner, and here we celebrate Skanderbeg, we celebrate Mother Teresa, Fanoli, the great heroes, but we also celebrate, and there's a picture here somewhere, let me see if I can find it, because we have it, Adem Damaci, here, with his two sons, his son and daughter, and I wanted to give you that. Okay. End by making one substantive point, because we know the Albanians are not the terrorists. We know the Albanians are not the fundamentalists. We know that the Albanians are not the communists in their hearts. But we have to be smart enough to deal with the propaganda machine that the Serbs have.